Ishin shumë vite të mundimshme, kur të gjithë ne së bashku duke besuar paqen, drejtësinë dhe arsyen, përqafuam dhe bëm çmos që përmes lëvizjes paqësore të bëhet e mundur zgjidhja e çështjes së Kosovës. Fatkeqësisht kjo dëshirë jona u keq kuptua dhe u keq interpretua si pamundësi, frikë e tjera për regjimin e Beogradit dhe Miloševićin. Pikërisht paqja në Kosovë ishte argumenti kryesor kundër presionit që i bënte komunitetin ndërkombëtar. Në Kosovë mbretëron paqë, thuaj vazhdimisht në Beograd, duke pamundësuar çdo përpjekje për ndërmjetësimin ndërkombëtar dhe njëkohësisht në kuintën e fjalës paqë zhvillohej shprëngulja e heshtur dhe goditja selektive. E ata që kontestuan paqen e rreshme në Kosovë dhe thyen status quo-n, duke shkaktuar kështu përshpejtimin e zgjidhjes politike të çështjes së Kosovës, ishin ushtria çlirimtare e Kosovës. Ushtria çlirimtare e Kosovës, si tërësi e forcat armatosura të Kosovës, në mbështetjen e shtabit të përgjithshëm të saj, gjatë tërë këtij viti zhvilloi luftime të pa kompromis kundër pushtuesit serb. Ushtria çlirimtare e Kosovës u bëri ballë të gjitha këtyre ofenzivave të pushtuesit serb, kështu që sot ajo është shumë e përgatitur dhe më fort si në planin kombëtar dhe në atë ndërkombëtar. Ushtria çlirimtare e Kosovës sot është faktor i pranuar nga të gjithë. Është faktor i pranuar si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkia Evropiane, anëtarët e grupit të kontaktit, si dhe mekanizma e institucione me ndikim në politikën ndërkombëtare. Ajo sot është më përgatitur, më konsoliduar, më profesionalizuar dhe hap pas hapi duke shkuar drejt modernizimit bashkëkohor në përputhshmëri me kushtet dhe rrethonat. Ekipi ynë mori pjesë gjatë mbajtjes së një pjese të ushtrimeve taktike të njësive të ushtrisë sonë çlirimtare, pikërisht në ato mjedise që ishin në shënjesër të forcave pushtuese. Brigada 153 dhe 152 janë një ndër brigadat më elite të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Aty janë të përgatitura për gjitha format e luftimit dhe të mbrojtjes. Kanë kaluar në fazat e përgatitjes taktike, psikofizike dhe morale. Edhe ato mund të vlerësojmë si një nivel jashtëzakonisht të lartë. Këto në disa incizime që do t'i shihni pasojnë luftimi taktik në pjesën e hapur në teren, sulmi dhe mbrojtja, kemi në teren apo në lokalitet të mbyllur, pozitën antiblind, mandej kemi edhe rreth veprimit në rast të sulmit në automjete edhe veprime tjera speciale që kjo brigadë ka arriti perfeksionoj deri në nivelet më të larta. Krejt koncipimi plan programit është zhvilluar në bazë të programit NATO, faktikisht jo më programeve të vjetërsora që nuk janë treguar faktikisht të mira në lufta. Kështu që ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur e provët në nivelin e aftësimit të ushtarëve edhe të kuadrit profesional ushtarak. Me gjithë ofenzivat serbe që ndërmarrë ndaj ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kemi një tregues relevant që morali është në një nivel jashtëzakonisht të lartë, e ndër ata mundem vetëm ilustrue me paraqitjen e numrit të madh të vullnetarëve. Edhe ushtarët e brigadës 152 të UÇK-s, nën udhëheqjen e komandant Lutës, janë aftësuar për rezistencë frontale në mbrojtje të Kosovës.
Gjatë historisë tonë kemi pas edhe herë tjera ushtri, por më duket se s'pari herë në historinë tonë ne kemi një ushtri që ka lind nga populli, që e përkrah populli, që po sakrifikohet populli bashkë me te, që komandohet nga komandant shqiptar të shkolluar me përvojë që luftuan në shumë pika, në shumë vende, në shumë hapësira, duke ndihmuar edhe popull tjerë. S'pari herë po i ndihmojnë popullit tonë. Kështu që e kam nder shumë të madh që mund të jem në shërbim të kësaj ushtrie e cila është duke luftuar me një pushtues shumë fish më të fortë, shumë fish më të organizuar, shumë fish më të përkrahur nga të tjerët dhe duke shënuar rezultate fantastike, sepse është pa shpjegueshme sikur të mos ishte kjo ushtri me të vërtetë e popullit, me përkrahjen e popullit dhe mos linte nga populli, nuk do të kishte mundësi që t'i përballonte të gjitha këto ofanziva 8 muajshe të pamëshirshme, të cilat përfunduan edhe duke shkaktuar katastrofa humanitare, sepse në atë moment që pushtuesi e pa që s'ka mundësi që të eliminojë ushtrinë çlirimtare të Kosovës, Iran fije dhe e pa se duhet të eliminohet kretë populli shqiptar për të qenë në gjendje që të eliminohet ushtria çlirimtare e Kosovës. Këtë punë, edhe kjo botë kështu si është me shumë kompromise dhe me shumë tmeta e me shumë të tjera, nuk që në gjendje që ta ka përdinte, prandaj edhe është angazhuar bota, po jo për të na ndihmuar deri në fund, po duke u munduar të gjejë zgjidhje prap kompromise dhe prandaj jam këtu që të përpiqem ta bind botën në rend të parë faktorët relevant ndërkombëtar, faktorët me ndikim të madh siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Evropa, se ky popull meriton lirinë e vet, është pjekur për të qenë lirë dhe se nuk do të mashtrohet me disa thërrime dhe me disa eshtra që mund t'i gjuhen për ta qetësuar në një formë të në një farë autonomie në Serbi ose në Jugosllavi, po se ka të drejtë që të shndrohet në një faktor të pavarur i cili pastaj do të jetë në gjendje që të hyjë edhe në bashkëpunime të ndryshme më të afërta me popull tjerë. Gjithashtu e kam për detyrë dhe po mundohem që të gjej kontakte edhe me palën serbe, aso forcash të cilat do të jenë në gjendje, ne mendoj që me kalimin e kohës, edhe brenda popullit serb po krijohet një frymë e njerëzve të cilët po e shohin se Kosova nuk mund të jetë më ashtu si ka qenë e varur nga Serbia tjerë, po se duhet të gjendet në një zgjidhje tjetërfare. Ky është një siti special i quajtur Komando i Brigadës 111 të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i cili në gjuhën e vet ka djalmoshat më të përgatitur profesionalisht për ta zgjesuar sulmet e armikut. Jeta nuk na dhimbset ne. Kush janë më të fortë? Tigrët! Brigada 111 e ushtrisë çlirimtare të Kosovës është brigada super speciale komando, është brigada sulmuese e cila vepron në të gjitha pjesët e Kosovës dhe e cila është shumë e ushtruar dhe shumë moderne. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe përfaqësuesit politik të saj, kohëve të fundit po zhvillojnë kontakte të drejtë për drejta me diplomat e përfaqësues të bashkisë ndërkombëtare. Takimi midis diplomatit amerikan Christopher Hill dhe përfaqësuesve politik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Dragobil të Malishevës ishte një ngjarje me rëndësi në legjitimimin ndërkombëtar të saj. What is this, the press? No, this is their, okay. Yeah. Okay. Yeah. This is Commander Chalik. Yeah. Right. Which one? The officer standing in the door, he's the zone military commander. Okay.
Mr. Krasniqi, you've been on television a lot. Did she ask you difficult questions? Uh-huh. I see. You're gonna be very famous too. Yeah, I'm gonna be very famous too. Ushtria Qlirimtare e Kosovës ka përshëndetur dhe përshëndet ardhin e vëzhguesve ndërkombëtar në Kosovë. Ajo që nga dita parë e ardhjes së tyre në Kosovë ka vu kontaktet e drejt për drejta e në bazat e sinqerta. Ushtria Qlirimtare e Kosovës ka qenë dhe është e gatshme të fillojë negociatat me palën serbe. Por para se ato negociatat të fillojnë, duhet të plotësohen disa parakushte të cilat janë bazë për fillimin e negociatave në mes palës shqiptare dhe asaj serbe. Largimi të gjitha trupa ushtarako-policore serbe nga Kosova, lërimi të gjithë të burgosëve politik e të kidnapuarve shqiptar nga burgjet serbe, negociatat të jenë të garantuara nga faktorin ndërkombëtar dhe negociatat të zhvillohen në një vend neutral. Shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës shpalli aktin e vetëpërmbajtjes, i cili është në fuqi ende si garancë apo si përpjekje për të përshpejtuar zgjidhjen e problemit të Kosovës, si dhe për të ndihmuar bashkësinë ndërkombëtare në zgjidhjen e shpejtë e të qëndrueshme të problemit të Kosovës. Në Glanasel të Glogocit, ushtarët e batalionit të parë të brigadës 114, që mban emrin e luftëtarit dhe dëshmorit Fehmi Ladroci, dha mbetimin ushtarak. Synuam kështu t'ju pasqyrojmë disa segmente të veprimit e të organizimit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, përkatësisht të disa njësiteve të saj në momentin aktual, kur pjesa më e madhe e Kosovës bën pyetjen ku janë dhe çfarë bëjnë. Pjesëtarët e saj, ashtu si janë betuar, janë të vendosur. Këtu janë dhe do të jenë deri në shlirimin definitiv të Kosovës.